Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës sëndrave tuaja. Kush dreshi, unë shta shket vakt. O, zemra ku ka. U guta i thash dresh, i shola së më ka një. Alo? Oj, manikjo. Që në shpe moja, të më ponë ka mirë? Po më mirë. Zotë një gjumit kesh? Që ato e ashtrova shtratin, i lava që ato e që i ka pasë, që i taj kafe, që i taj e buzhe. Ja, ja. Mirë, shnëshë. Ja, zotë bërlak në tana onë të ka hangër dreshë, së kur më parënu, shetë këto se ka fri. Po që farët, mara, ja, e mijevi që i ka hangër paret, po pjeshman jam, ja, ja, ngëm, du mi adhanë paret më të restane. Ja, ja, nuk jopi ma pare e minës, nuk jopi ma pare e minës, me e fshin shpinë këto, nuk o te fshin. Merë me men dalopat, ke per ka pritu më orë më hi, ku kam hi në shpi këtu, e ke shkop vloga, ke shkop se ka pritu e minja më orë, vish dalopat, mi a shil ka pak ke per. Nja hangërt dresh që duart, ja hangërt. Po më ki thonë, pa di thësha mos të më shijet baldes, ka puna bac bibe, kesha thësha mos të të baca bibe, valeja ki thonë paret, bajanakit e gruz bajanakit, me ta fshin shpinës, me ki thonë paret, mu të kanë dhim paret, anekne. Pasha zotën qëtasht i kam shku të mutra jote, nimi franga kam jabon asajna muj për muj, vish marrë më Michel dhe lopat dhe ma fshin shpin. Hajt, jo mërë japit mija qëfar pare tu aty. Hajt zamën, hajt që të daljëm. Po, ane, hajt, hajt. Koja dreshi, ja e pare njërit vetit, hinë gjuna me poret vetë, ja e poret vlovit vetë, hinë gjuna me njërës tane. Këta dreshi i hangërt, aknena e lëp fitimin, e lëp paren, aknena punën si a dënë sanë dëjatë zotit. Jo mërët e pas bëgjanakën e nëshra zotë mi a dhonë paret e minë se bac bibja. O, konon, qëfar ditë? A, ma shala i koftë, e ka bon zotë i verë. E ka bon zotë i verën të në andë. A, mbatë se bërë. A, s'ka me shpitonën me tjo këtonë. S'ka me vend tonën. Shko bëmër. Ku kanë të urej ata, ku ka të rej, baca bibe minën, ku ka të eqit. Ep, ca bibe! Shkanë të bërtit mërë kështë. Ca bibe! Shka dresh ju bëmër, ej! Hajtë se ju kalëzënë, hajtë ajtë. Ju kalëzënë akë shëmën ju ku t'ju hitë ju thajnë mi dëfë. Mi me mileni që aty për mi televizor. Si për e notë të mamu. Për dini që menë krysë i këmë. Që porë të gjotin ka qërë e fanë. Pëmë t'ja ka njësë. Me bëgullu muqë. Si vetë vëlla, lekështë. Shënë e shumë bushkë me të. Eee, së të nejtë që ku më shkua, që ka më bonë, ka më jamojtë. Me dojnë me hecë i shtërë, në? Lëpë, ca bibë! Shka bomër? Shka bomër? Po gjo? Ha? Jo, po ku gjo? Jo, po së shakit. Mi qitë e jetët. Qeni lidhët, ka një e qeni? Jo, mërë qeni, jo, mërë po mi qitë e jetët, drejtë. He? Orë, zotë, o bonë e se në shpi. Ju bësan, kur gjumë, pëse shka? Që shpa sen të bërtit, bërtit ke e minje, bërtit që në fëmija, bërtit që ti sa mojshë. Ka me të thujnë mi disë, ka me të rajë, ka me të... Kanë ka parave të gjërë kërës për më gënë, qështu? Unë ju mjetë vish me lesë si qanin në shpi, vish me piskot. Ma mërë bëtë sa bibë se kanë drejt edhe grotë ka pak me folje, kanë drejt edhe fëmija ka pak... Me folë Që hëtë stone, hëtë! Jo, për që... Po, më hëtë stone! Shra, zotë, a? Po, mërë kaj kafe, që është hëtë stëjtë one? A? Hëtë të apim kaj kafe ka esi? Ja, ja, kafe s'du. Po, mërë shesh kaj. Ja, s'du kafe, ju për s'du kafe. Va, shra, zotë, u që ditë. Jo, për s'du kafe. U që ditë, a thash, në fillem, e njëva të zonë, se dole që të më thirë manikja.
më tha për shpia se a ka pastru, tha e minja pak shpina, se thash po mar mirë e kish pastrua kesha se. E, kur dole nga bërsh aty, baj, bërt dunike zoni, ka me të mytë krejt, ka di këtu, bëjt pucët, bëjt ata, he kish pëzoren, bëjt ata, shko është e të gjire, thash, shko, shko ka për zinjë, thash, ty nuk i gatu kur, ty, ha, u shudita. Pa i shque, kur se bën bukën ka qërët, sot i shqutë të njiren, pisa bëhet aty grovë, grovë, bëjt kish fari e ardhke, po mëso, sot i shqutë. Po mëso për zimën pun të grove, shkan reshin bukë gratë, shka si, shkan... Shka të hinë ty në punë, bërbët sabib. Shumë t'ju përzi, po s'ka nevojë që ka pi herët. Hec u zhme shëty. Ka vakt, halo, kur me hongë në bukë. Aj, kur me hongë në bukë. Le, mos mosë përzi në punë në grave, mos më të maru bukën, po thunë valas për marani kur gjo. Kur të marojnë, valas kështë ti maru herë. Punë dhe grave janë aty, le, ishë për dalashe. E, për dalaj drejtë. U zhme marë dy dakika që tonë mështas. Pasha, zoto, që dita, shka je nervoz marë bunë? Kimjet papara, shka? Ju bë parë kom. Sen paret kur zho? Sen, sen me la, paret hish numra jem. Si than? Sen, sen hish. Mu kom pare e mirë e vishtu ti. Nishin herët kom thonë, e ke pa vjen të unë, pa që ja, që s'nonë ti. Ka mos... Hish me! Ha, marrë dhe cikon. Hish me cikon, të thonë. Se? Kam e shtirin gjep. Shtirin gjep. Zvicës ma malbojë më shtirin gjep. Hish me ish pa zvicës, fërë. Shtirin gjep. A kilon ashka? Shikum ma si. Lim, shtirin gjep, mos t'i shet cikon, mos im qartë, po thonë. Manikjo! Një bëshin shtere. Të ta manikja s'kaj kafe t'jo. Ka? A? Ja! Kaj kafe pse? Shka mu këtë t'jek bëj? Pse? Haj kukullu! Po marri kafe shka zëtë të po. Unë pështu në sare vi ka pimera në shpit jashtë në pra bo. Po ti cigaren se mu, ja kafe një. Shtri një gjep martin. Ani kaj gotë sëk pra. Au kukullu! Unë gjë bëj? Shka kime? Unë gjë shtu! Sëk kafe! Shka zëtë nuk jam të të shupaj kafe se... Kur me hesim ke lut? Shka po bashtash? Unë gjë shtu? Shpo du as kafe, as sëk, as kafe. Mos pa përmen sukin se... Shmu ka tjerë fyti floko të mdoj. Shumë përmen sëk ti mu kafe këtu. Shush ma pa i kafe nuk në shojë në kur, bile, ani ka i gotë sëk prane. Ua, mas ma pa... Red Bulli, po. A? Po, jam t'i bënd mirë, sa. A, ku bënd shpufën. Po, Red Bulli. Më se si. Ftoft Zvicrës. Ma ven, ta është ju s'pë du, falim mirë shumë, zotë i bërë që të dhoshë. Nuk jam, pas për sëk, as për kafe, as për duhan. Marë ti... Për muhabet jam dhe. Ti me shenë me qitë më hongë, a vish ako më hongë me ti se hadë e bin, e ta është ju s'pë du, shaki? Pa, ta s'pë du, po që s'pë du? Nuk pë du. Unë që? Jam të një nungë. Qësh? Jam të një nungë. Ja, ba, ishë, hajë gërë është. Që u shkëpje, ma një kjo! O, ba, se dhe! Dhe nga kaj gërë. I shala Shra zëtë të bëhë, të ma hitë me mu, jetë të bëhë hajgore. Ani ti mërë të kushë. Të një nuk, dhe që është ma shiti gozit. Nëse kalla shtipa e mërë. Që është keshë nërvëzë e njeva të bërtit, keshë nërvëzë, ta shka dreshë ju bëhë, me ta ma shiti gozit. Ejo, bas, ejo, hajgore gjia si. Kjesh bë? Shë tu ka këti? Shë kip se bu kjesh? Por zëtë, për një mej të ma hitë. Për një mej, për një mej, të një nuk jam. Pas ta unë të jetë ashtu përlo me ta. Ma këshin shk Po, është? I era pullar ke. Ha? A në qështon i njohet të bërtit në përshpeja? Jo të bërtit, po ka vakti fëtore herë to. Halon gjysë ditë, si jena e pitosht e kështi kështi qash më e zuja. Te gje, ka përcej ke vakti drekës ma pruke bukën tash. A fo, marë zotë, onë shtë vërtit. Cikoret mi televizor, mi kishlon? Ku i kishlon? Për mi televizor. A ne ata zajshin rrugën, a shka? Bu, ju, po, mu do këtë... Ishin që ata thmi. Mojshin, hëgjëm, dëse, mu dëkshin, si cigore për pjetë, këtë rranë, kjo hina, këtë dhe ka një shrapullë, ti shtina më ranë. Po mdo këtë pasa sa hije pasa, me sa hije pasa, se tokë se ku ka bo nërvët, posh, këtë rezedinit apo një menjë të një nua? E, të të një, të një nua jam. Ej, shëshër zotët, ej, shola ka për një me, ej, zotë i madhe, ku me bo i shajnë dikon. Po, valoj, për një me ka. Ku ka këthuj, ku ka bo një ire, ku ka këthuj marë, ej, a? Hes, për bo në nërvët, shumë i qëtë jam, qësh e kom njës, lëqk, flatë, po, tash, ku ha shkurt, nuk kom mos i për para në tete gjyës, no. Ej, shëshër zotët, ej, shëshër zotët, ej, marë zotë, zotë i është i madhe, her do kur, qëre. Ka bo drejtësihone, ka bo fleçtihone, po qërë koja ka prunë zotit, tak ja ka shqipë mene në mirë, a? Kur, vë, nuk kam mirovit të mas. Kur, vishë shala aki për një me? Për një me, vallo. A? Për një me. Kur t'jenë vakti iftarit, hajtë të hamë iftarit dhe shqipë. Ja, iftarit, ja, hajtë ti më skidet se kur pasa vakti iftarit. Po t'kallzojnë, në kovë se eki për një me. Lëqë i të bo së vop, nel, të i modhe zot. Gof se ki për një me, të bo se vop të i modhe zot, shpërblimin e ki nga dyjon, adhe në kitë dyjon po të kalzoj shpërblim për i meje të madhë ki. Se kom bo një të në meninu për shpërblim pas për te as për kërkuj. Unë e këta ka me bërgj, ma mirë vënë se kur, e këpër shpyrë temi më të meninu. Ej, shëshë. Që ka që?
E, uf, uf, uf. A qëre, nuk e la pa shpërbly. O, shpërbly, shpërbly. Shpërbly, shpërbly. Po, e di, po atë kam lo. Shka kam heku në bëllë, bëllë, se nuk paguj mua borgje për ty, bile shto 30 dit. E drejtë se hane, nuk manë se s'kilon gja pa bo një jetone. E s'u m'kilon borgje pa hikun. A po t'kallëzoj. Sa, s'u m'kilon pa t'bon, vëllë. A? Ty, po, kule ku mujtë? Kam e të plëcu, e di, unë, kam e të plëcu dëshirat, po t'kallëzoj, ndash pulla. Ndash ka dush me t'ble na për abor me moj, përse pluma ka me t'ble. Ja, apo dëmë popa shra zotit. Dhe ratë pime, e s'du me ta, mos ma presh. Dhe ratë pime, du me t'ble do pluma. Po du me rosë zajf, këtë Ramazanën, s'po du me hongër me këthy. Para apo do, i konë bo marak në pluma, mi ble do pluma, asha se shka në konë do krymë mësëm do, a? Ja, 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 ma, ngëm. Ha? As nuk du gulubë, as nuk du zagaric, as zagor, as klëshorit, as BMW, as... Heq, mu më kanë dollë për qifit këtë. San, së më bëmë për shtypje mu. O të më bëmë për shtypje veç vetja jam. I sholla, zotim drejtën, më falë. Se, që atë këmë bëmë ty, unë, po të kanë nuk bëmë. Më falë, vishë pak. Ha. Tho, nuk dënë që në shorët me të ble? Ja. Së këtë bëmë për shtypje mu? Bile, bishë kom qef as amni mjani. Heq, zdo. Me ta ble një Audi, ba ca bib të mirë. Jo, ba Audi të fajtë gjive. Je konë marakti, a? Fajtë gjive? Po dhe? Jo, ba. Audi në teme me talon? Ja, falim mirë. Ja, ju. Me ta ble një prashaj, është e zëtë një, vesh ka ta mërë? Ja, heq, zdo. Mercedes me të ble, ba ca bib, vetë po kam shenë, vishë dhe ratë, pime je. O, ju, përse të kërë i bia, së përdu. Ani në gëmë, mëse pas e vendosë, mu këthy, mu bo njeri. Po të kalzoj BMW-në, ku të janojsh gishtin të eki BMW-në, BMW-në eki marak, e di se nuk refuzon. Ja, s'tu as BMW-më. Ja, u konë shka u konë u mirë për mas, e kom shilat liber mu. Qësh? Kërëvep, mu s'po du as BMW-së, s'ja më ngupën. Kom pas qef mu konë më ngupë, s'ja më ngupë, s'du as BMW-së sa. Hisë më ngupë. Ej, zote, është e marë. Te ke funit lostërbe? Po dhe? Lotë të neqë. Ta më shënë dikush, kup, ta prish shifin, ti qëtë palisopore për dyrës, s'pu du. Ej, zote, është e marë. Usha me bonaj ljup, pa bisht, me bisht, pa në bërë. Kusht ljup, përshka ljup? Unë, a? Përshka ljup? Me ku ljup ka shpija, me posh nëj tomë, nëj gjithë, nëj gjatë. Gati qajo, të ashtë ka marë në fundë mu. Shish marë me bon ljup, të ashtë i ki bo 7 kusur vjetë, me kesh halkë me mu me thoni ki ble ljup, vlovet me lonë, Jo marë nuk lona se kjeshen halki me mu, jo marë nuk t'i plëcoj dëshirat t'i... Vish të legojnë, shka ki nevoj ti me t'plëcu, se on dëshirat t'i plëcoj krejt, se përse s'ki bon fashet zeza, e përse s'ki bon 300 resihane. S'mi përmenë se i vetën, që ta sunim t'u bora hatë. Sa s'ku mbo? Po i shala i mu shmenë për një me. Da i dini ma shumë si din. A i sa borgjët e sa fajtën e kam pagu për ty, e sa kamatat, e sa senet, e sa borgjët. Jo kam dull, o Martir. Krejt i di, ba sa bib? Jo vëlla si din. Ja i di krejt. Jo vëlloj me dit kurti me mu s'full mu. Vesh në Zvicër, sa borgjlija jo të më ka arë. Në të saje. Ha? Jo vëlloj sen, se me bo më të kaldu shë ku mbo. Krejt për i di, shkete full. O sen që në tu, në për ti shen atu. Qus po ka për pakarcina për abartem qofka. Sa, ki bo në esen tjetër se se di une? A, va. O, e la e qis bo, ote kum bo. Për zë poshtë modhe në zët? Me zga bo me kaldu kuj, si dur po të kaldzoj se sëm për moj mu. Bëllë kërë. Po jo se pa, dishkat pasahi një farshaj e mirë, i modhe zët pasashu dorën për mytri. I kom rao pishman, kur me zbo, fshamon shra kum bo. Ani shello me mu, shello se kur me vlat tonin. O, jo, be se dal për qefit, kur sy s'ki qef mi po. Fol marë burti shushtë, vlazën një në të ti, dinë sa të zezat me ki bëha, 5 të kam kryshtë. A që për të kalëzëj ma shumë, për që kalëzëj një 3, 4, 5 mu isha. Ha? Për ty një shakon bo, ma keq mu. Prit, vish njerët, vish dhez, dishka njerë se më spore që ty më ka kojë zemër, po s'kam gudzo kur me thonë, po mëse ku ke bo njeri, kam vendosë me dvitë. Ha? Shpinë, e re, kur e po ta maru. Tu? Se më patë në thuj hojnat. A din gjo, kush ma ka thuj? Tri herë të kanë pasë. Po, tri herë. He, a din, a? Po, e di. Po, be, e di që është di. Kosh më ka thuj? Një herë unë e vetë, dy herë i këmë shti shusnin. Për zëposh, zote prej me kia. Edhe shtohën më ki bo? Asëm ki pas ki po, asëm pas ki diktu më këmira. Ka ju më dal jashti këmë po, më nëva më jam në usakizin për vanë mu. Edhe shtohën më pas ki bo? E më ki mojtë më sheft? Po, ty kur gjonë, bëse ki pas. Se herë ju, një herë që ju më hi vetë, edhe se herë i këmë shti shuk, pëllet alë të në pare, ju më knoqë. Ti bila pet me ty se një gjuna. Ju më shuski një gjuna. Ti ki rënë. Psa ki po halo ma zisi shpinë teme? O, ti gjollë. Fukarosja ku morë ljupën. Qatë ljupë këtë? Be gjetit tonë,
Shina që rëndër me fëmi, me gru. Kap, klap, ja këmë rruhajt. Për zë poshtë modhen zatja ke vjetë lupën. Pu, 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 që. Kor nuk e harrej. I hina me amore dhe edhe ju më shku në dytë notës. Po në nëmë, ka da ka dalë. Si të shku të dojtë. Kërsi të ndirë. Dullaj. Shtikë një mrana. Najta shka, najta hungra dorë. Ka ty, tu njina. Me që që kishë silu, bëllë zgjelësha. Në isha pëse s'ke një prejna i sanë. Ore, pa me shkë shposë. Kur sa rrej mu s'il këna për gëtë ti, di që rrej në shkë barë. Po jo, prana pa e se ka pas rranën me këthuj me shumë, bacabim. A një ljope ka pas ma shpirti, ka mojtë fëmin me ta. Bo më më njëra u bine pak. Jo më hi, as të rrshi, as kës, as kur gjo. Po si ka pas rranën të mëra i të një, qëfar të rrshi e kosit e të një, ha, një ljope ma shpirti. Bukën të furës, ti, di që se ho. Ka, ka, një. I thishe pëse s'ka gatu gruja dhe kështë të mujtë. Nona veç aty, kur së hrej smuta e. Aj, që? Po, në gjamine, po, po, shra, zotës. Shka dole, thash ljo për një bom jo mu. Për shka thash, vish po më tekën, që më ka tekën. Që shka mor? Vish që t'ljo për kina, s'kina san, ha, që ato? Para shpyrës dhe kam pos, që ato jo murë. Me vish, kap, klap, i lash, min, pa tomën. Kur së hrej, të e qit për dyrëve, nona veç, tha. Kur drit më s'pafsh. Iiii... Zëti ta këtheft. Kur i e mas mëzimi ta qëf në kader, u shashtres më s'pa shka me bo. Qëtu më kanem, bile bile unë, që që dita me vetë vetë mërë, që këshu shëndrej të të qëve, vësë më vërë zemra së më bëjtë. A s'kryjt e poshë ojtë shërë? Veqeq, veqe këmë shtu jetë në në vetë. Rababa më roa aninën. Në unë e mura ljupën hitë. Kur gjo kjo, qatë ljupë. E këmë qitë me nehen pazartë në jesrit. Qësha raj shamarat, mishterini, thishe ljupa ti qëtë 15 litra, a jas 5 litra, jo vishë në vesu në rritke. I më raporit kap klap në gjepi hongra rrë shëkundë. Kur gjo kjo me t'kallzu, halo, halo, ha, da hamazi. A t'ves dishka vishë për tuk, ta ti ku ishë isë në gjithetit. Pu. Që ti po t'adonë gjardat mi morë kam i able. Pu. Thushe gjardat are mi morë. Pu. Drejt kallzu, a ki pa ble ajo. Ja, ja ku morë qështu. Qështë ashtu? Qështë një mjegjën, vjetë për vjetë ka 4 metra. Një shalli vrej shantina. Dikullaj alaj, ja më më vroja, më më vroja s'kishke sopa, shkuat për më mburë. Marë shajketë e qita dhe për shpisë. Në shpetina pullët, a di që i kam, a më rëka. Që të për mojnë. Ja ki, e ki përzonë, ja ki marë token, pa ja pagua se sen? O shalli një gjollë, edhe të vugël. Hara marë bëca bimë qësh? Mo të të kjo, nësë që të Ja, ashtu dyja se pas na ditën. Ashtu qanë që ja ku mon. Ha? Bile grunë është e mjellë të jo. Po do që ta po thamë. E. Justo. Edhe këshur me e këzua. Ja, shëshur zotit kukëk. Mëratë është manë, këtë vënë. Ha? Vënë, po. Pasha zotit. Dhe do njëherë këm pas më lidhë porën e përkaton. Për shka? I marë u shpija, s'kam njërëve. Për ta më lidhë, valla, këgjën ishtë në 7 mjërë. Ane, pas e bo mirë, bile i kem lidhë, bile i keni mu dikujnë. Vishë të mirë që këm pas qenë. Se da e ditë qashtu, kur s'kum shku mu mjam në shpija, tic. Qështë? Pes pare se... Ti gjërëshe ishi që në fut, nëse thoshe ne falenderojnë Biben për shpija? Po ishti isha, për din tash. Po! Që ishti isha ta burë me gru me thmi që thonë, zëti, kur më s't'hup mu. Po prana? Lutë për mu. Që ishi që në Facebook? Po. Se o ki marru shpijat kurra? Kur, mëra qëfar. Si kanë po, kanë mujtë mi povesh në televizor shpijat e halki. I ki hongë po e ta? Krej. Po e të fukarave i ki hongë? Krejt në për ditë në. Ja, këta se pas në ditë kur është ta? Në është ta që ta urinjë me ty në. Edhe pse i kom rajtë që sot, që qëri kom rapi shmonë, nuk i bojmë atë të sene. E në këtë luft s'ku i merë shëporet, për më interesën se në luft i ki po spore ma shumë se gja ishi ki po spore në këtë luft. Morë ka pas ma shumë vlerë, ta. Ka i mërë që të porë? Së për ka dzejo për se sëmë fletë kur. Edhe o drunë që ta bërë tonin që i kom hi, 40 ditë prapë shkën. Pse s'po t'ka dzejo, pse ku i ki morë? Hua martë! O të më që ditë për herë të parë jam t'i një që të sajnë, vishë në gosëri. Shka i shaj këm pas punë të mirë me komanirin, t'i edhe qështë të qe. Po e di, me momen po. Da është të komanirin. Më më lishkin. Po. Më më qëllë ka pasem. Po, më me thëshim, po në ka toni. E. Kuna jam syke, aje edhe unë, hera bote bëjshëm, po t'kallëzaj. Po pse ti? Pse? Pse, unë im konë qështu, se këm pas dertën, këm pas as dhimtas, as gjunas. As ftyras. Hiq mare qëfar. Hiq. Po kje ti po t'kjeshët. Mu, qëto prosh mu ka bo.
pastaj kanë shkuar te filoni, thoj dorzo altin. Ai skishke. Mallau kanë një me veti. E marshaune. Un shati apo si shaka dole në rshilte. Ju thisha do të më dorzoj se kanë nuk kam valloj skiçore. Halo pa dol mirë ja çisha policin. Ata ishin allakatshin. Dorzo armën, s'kam gjë ajo në rshit. E që ishin burga e rreshin e bëjshin pifti. Dali unë shkesha në burg. Ishti isha me hi bërgj. Ju thisha po të nxjerrë 5000 marka. Qështu, ata i gjoj ishin që shmojshin, ja marrësha 5.000 morka, kështë penziri. Edhe me shpionajë dhe në faqisi ki përfitu për njerëzve? Pas. Edhe që se shpionajë të ki pas? Ba, që ty, u knaqësha kërë bëjshë që si sani. U shkërisha, Martin. U knaqësha. Atë bërtit këne herë gruja me thonë mos nga bje haramin në shpia nëjësa. Po me pas pas gru, unë në ma sej, ma nërësh, s'ki shornu me mu. Va e dreq. Shbella, e kur nuk më thejke më mërë, se ka zëtë. Më mërë më si gjuna me fukarohën me se bo kështu. A, e dike shkaj të botë? Kejtë mërë, po u knaqke. A, e shmi që të ke bërëm të ho, të pi i vesh, moth, gojle se kishë ke para. E shë po e të haromit në shpi? Qashtë, a mi ke pëllë të minë. A, mi ke pëllë? A, më më sënë gjuna se fëmi ti ka folë zotë, që ashtë to? Po, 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 ja njoni, më sëmë që të zotë në gjëna. A ke pa njoni, këtë cilë shumë rrë. Po, valaj të rejtë. Po, e kënë është të kishë, unë dhëtë me morë me qëfë. Shka me botër. E nipa, që shë nipat, bile? Shorona, ketë. Për me kjo? Ja. Ha? Edhe fmija, fmijve? Në gjëna, ja, pali, e ku vjetë njoni, thënë ten katër shukë shkënë qështu. Gjënohet e mija, ten katër shukë për njekshë. Për që i e koni poshtër, e s'ka pos njëri më të poshtër në kështë këtë rrashtë. A, që shbohët e këmbo. Bile, bile, shpesht drëho, thëmë, drejtë që u që ditë me mu, ka dojnë trapë, ka thëmë, kaka, që shtu zgudzaj. Edhe të vike mija shkaj të bo? U knaqësha, mëre, e zosha knaqësi, u shkrinësha, mërveshti, u knaqësha që po mujmë i abot dikuj një të zezë. Edhe po t'kallë zi drejtë, se është kësha mi në zirë, shqiptor që ishtë isha vetë. Po? Sërpikat e gjokit në për stejë, në për zidi poshë. Maltretimin me Rashëf. Që është me Rashëf? Unë e u këmë pësu. Që është me Rashëf? E u këmë pas blie unë një Rashëf me dy plëqë. Shkive a? Po. Në stacionë? Qatë që pjekëshim kofë e qaj, si shaj që se pranën. Që ka armë, shtjene në struj, të e të ka të kuqen plëqët, thuj deshë unë gjë. Njëherë këmë pas po gjavitin. Gjavitin e lishtë? Zajf. Po. Unë gjithë për Rashëfi. Unë u knaqë atë u kishë, ka, ka për mu. Aaaa, shka dite me më kalzoti, që se shpirët të keqë të pasë pashkua. Marë për që je i poshtë në shpirët zi e kam ditë, për që s'kilon gjo pa banë në mua e kam ditë. Sen. Po edhe në halë këti, pasë morë në qofë këtë katonin, marë këtë rethi ku kanë konë zërpiti. Krej, krej. Ka pasar njonim, ka pasë thonë, ki i besë të nga për katon shumë. I këm bodu që është 5.000 evra dhe 15.000 përvin me qunë e thmi e kështë pasë smu në Turki me shnush, me ba apreacion. Po e di? Po. Ja mura me foto, me kete, me shkrimin aty deklaratën, asha i thëjnë mjek që ja ka dhonë. Po, fotografi. Turki, ja mura, atu, bile i thasham edhe që të 5.000 evra, tha pse thash ti kam, kur ti marrë edhe 15.000, ti të bëj 20. A ne, një move, bile? Kur, më qëfar, ja mura 5.000 evra, heca, u shëtita. Kur, heq, zdi mu shë ka bo, a ka shnush atë thmi, a se ka shnush, zdi. Musë më kalzo mama, sa bi bol. A po do halë? Ja, ja, bol, ma. Mosë, unë tranove, ku zhonë s'pas në pa ditë? Pse e ki shpirtin që ka zdi, e pse je që ka shen, e pse je që ka shi poshtër, e pse je që ka shi, se me thonë shetan pak. Sa biti ja për njerë, sa da dit, i ka 3.000 me gru në porë dhe do. Po, që shu do? Unë e më bo se bep. U do sa biti pigrus? Mati. Prej me eki? Ata i ka 20 vjetë martes, mërë qështë? Që 4 vjetë, a? E pse ti se bep? Mu pa të botë lësumë pëse pe qënë kaqë mirë. Pse po knoqën? Pse e ka gruën së i nike? O shumë së nike e ka posë gruën. E di. Ma të bukur, ma së nike, ma njërzore, nuk ka posë nusën ka të në kodin. E vëlla jam syna, ja e dojta ja spatëse. E dojta unë. E një gjitha një iftire, thash gleju të qështu është për tërthën. Ma marë për i zatë zotët. A i hygje me vëro se lasë së më knaqke. Kësha qëh milion gjallë dytë. Aton, do këto milion të i e qështu. E dhe së takë më bo. Bolë, mosë më kalëza ma. A, për do halo? Ja, ja, ma, vëca bimë se më tranove. Tërshjethin ma shite, qërë e trupin? I, u shka pasë ditë të me bo, vishposh zotë. Gjurë në asë rejti, tre heri këm
Po pse marr bacadi marr? Çfarë me dek se çat jam marr pasulin. Çat po vet në çati. Çe. Çe. A je plotso bile me kët punë? Ja. A? Mo atar mo dokë. Mo dokë atar. A je knosh bile me kët punë? Atar mo dokë knasi tash ti po të kalë drejt. Ti kom ra pishman. Çi sti me mujt me kthy kohën po skthehet. Pa le shakshallon, vish mis mi bosh të san. Qërë mi ra pishman, mu pëndu. Halal kur më kanë thonë së të bojnë. Bile e non, kur së arëjmë thikit, të zbiftu fshanë moment kur të është me lonë shtyrë. Ja, ja, në gëmë. Kur halal të kemë së të kërë? Ja, ja, në gëmë. Zotit të këthejvë ka se prejtë. Ja, ja, zotit është i malë, nuk e dinë ku banë. Qërë, ty po thuj kam ra pishman për krejtë. Valla shumë. A? Valla shumë zë vetë. A pesha i kira pishman, u bodish ka sebep, i kira pishman qërë tash, ja ki nisë me Ninu Ramazanin, shumë njëri shala, zotit ta mundësën, edhe mi a nisë ka pak edhe mu falë. Ngom, bile gjumon. Ja kom nisë. Ja. Për i me? Pu? Për i me por zotit? Pu, pu, valla. E, shëshër ja, zotit. Pu. A, ta shumë binde. Shta shumë binde. Ngom shka po të thamë. Kumë ndohë se t'i gjarë më këthinë në zotit. Ngom. Balë kemo. Shëshërë zotit. Se jam ti një qëto fjallë prej teje. Apo më pretë vishë një dakik. Kje? Vishë një dakik. Vishë të shkoj të këtira se e kam një kuletë që aty. Vishë një kuletë. Kështë po të vinë edhe unë? Kështë po të vinë papurë, se? Ja, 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 ja. Tjetër mua abet kam unë. Rrete. Ha. Rrete. E mërë bacë. Ndërë isha për jë thamë. A më unë njërë kamë së banë në sionë, bre. Pasha zëtën për tarë këni një farë momentë, një farë dakiki. E po shëmëra që i shprasë, diska nuk ka mirë, për gjinohës. Kjo ditë bacë, kjo jetë, tre ditë. Jo, shkam ka vëzohë. Gje, që ka shku, sëtë, në më ishë me zonë akshomin, edhe njësë. Jo, shkam ka vëzohë. Gje, ka shku, sëtë si e sigurët. Atë zë akshomi, për njësër më mësë flosëm. Ja, ja. Ja, ja, më rëndësi ku ke pëndu. Hajde ma që. Më rëndësi ku ke pëndu. Me zame me shpirë, po t'kallë dhe drejt. Me mujtë edhe njëherë me shku në të në të dhena, ka ju ku më bëke që mi avli për halolin ma folë. Aj nëllët e din ma mirë. Aj nëllët e din ma mirë. Në gëmë. Në gëmë, ma knoshe zame. Ma knoshe shpirë. Qatë ku më bërë korë? Ja, ma shkëm t'i bërë korë. Ato të mija të halal të kofshin. E, po të shme bo. E, shë ku mba unë, s'po të këllëzëj. La, la, daha. Ja, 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 bol. Qëre? Dajmë ke pas qef do që mi mojtë porë. Për kejtë mujin. Ja, ja, nuk mi mojtë porë. Iftarët? Ska vëllift për mu porë, jam bo. Ja. Ku jam të që ditë, ku jam t'i një pi bacbib, së fjallë. Ku jam t'i një së fjallë pi bacbib, ky që... Dek, mi të më pa mujtë mi a marrë në e parë, ja kish marrë. E që nga qitë e ma kujtuve? He? Ma kam paslu një herë katë unë, ja bëllëgim. Hajde, që shma që të gazën. Kam paslu në, mi edhe ushin mi të bu parit, mi në rejtë varezat. He? E edhe në përmendore këm bjëllë. Si këta të pëdëkes? Me shab apo, ma zibile, ata në pimejnë mësu. Edhe që aty ki vjeda? Shabonit, Dostonit, Brahimin. Këtë mi dhonë shina ta gjemë të vetë, familja vetë mi janë rrëqë. Shuj. Për marak, unë vishë ka një kujat. Vesh zotit kalëzëj. Këto sanë mos i përmenë mo. Pëndohë me shpirt, pëndohë me shta që e kishto. Po, vëllë e këtë. Edhe me shta që e kishto, te i modhe zotë. Qëre? Jesu më vinë porja, po se që kem ka prish, mu më ka prudishtu. Iftarët pimejtë. Ska lift, letërë bu. Ha? Ja, ja. Ha, bu buke gjizë e kje. Vesh një leo po të më vyjtë. Ju marë kur njetë. Ja, po, po. Kur njetë. Që ju isha mi bëpore të pinzijës, ka da ka dalë një do? Ja, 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 ja. Mas, mas. Vini leo të keqë. Mas, zharat të kosur vjetë, me t'janu në tash me leo për mesene, që 1.000, që 2.000, ja, ja, mu mos i qëtëm, shonë shumë e për, shka po mi e për të? 4.000, 5.000, le të qëllojnë ba cabib. Po shanë shumë e? Që ku i ki 5.000, e di ju nësë zdynë? Unë tuk mos bli. Ja, ja, ani, këtu e ki pimeje. Ma ju, shpi i së vynë. Kura mi maru, që jam i ki po gjemë së lotë akitë? Shpërblem pimeje ba cabib, vishë se jë të maknoshit shpijën, që të maknoshit zavër. Se të shpërblimin ma të modhe mo, kime e fitu të ajnel. O, zahe se një hamirës, a? Që, se kujtën që, shë, më këmë bo birë sraj, që, një, dy, tri,
katra. Çe pesa, u habita, falem. Kujtova çaz. Ai, me detaj. Ai, zot, ma knoshi. Mi fillimi dajm kishin or çshto pa. Po, pasha zot. Ti pushtën unë. Ti lak mu. Mosën ashta dyn. Ja, mash fare. Mi kfal kur ti bësh. Ja, ma mash. A zot halal. Çe u homer. Halal të kofshin. Këtiri ndit kja metit i ki halal i ki me dy dorët vish se maknoshe zemrën vish se maknoshe këtë zemrë maknoshe tu knosht qështu shë u knasht të njëtën e shëshër zotë jo mërë shëshër se o bone njeri e ku ke këthu ndru ja pasë njës me falë gjëmon ka pak ja pasë njës me ninu shëshër zotët me mujt me mujt ha edhe haqëllakin me qusha tje me kry kolla këtu pëse njerë është nash e s'ka mune ha nuk kam para une ja, ja. Unë e pashra këtë ja. Rezë dilit. Jo, jo, së shtrejtë. Sa është? 6350 si vjetish. Pa aja është ku shiko mundësi të t'i gjërë. Nuk ka për ata që s'kanë. Edhe nuk lejohet me një bërgjë. Unë s'du me ti marë bërgjë me shumë. Në mundësi t'i kene ma shush bërgjë të unë. Shkete fërë. Unë si kam. Po atu shka në të mjetë janë duat. Opa të bibë. Po jo. A ki shef të më shku? A je i gatshëm të më shku? Valla, qef kam, po t'kall. Ha? Qef kam, po t'kall dzej. Vallohi. A të s'ku ka sanë marë 6300 tho? A fa 6300? Po. Ku zhas janë? Po pasha... jo, o, me lojsh këtë zemre se jam të shu. Shna zhjitin qitër. Si vjet? Me lojsh këtë zemre se jam të thonë. Meri 1000. Meri 2000. A. Meri 3000. Që bat sabib 4000. Po. Që 5000. Marak i mi dhe i tu. Bo, bo, të gjërë. Bo, kom qef morë mi qitë. 6000. Qërë. Edhe 300 të jepë Martinit. Qërë. 6300 i kishtu. Qërë e bacabim? I shola zoti ka bol të ban, i shola zoti e shëndore mbi ty, e je bon njeri, e je këfin. Komu lut për ty. Kërë qëkaj? Vesh. Komu lut për ty. Komu me thonë, komu lut zotin mjerë, i se dhe ti më falë. Ti lutu për veti. Di e mirë. I shola. Unë kësha pas qëtë me shku bashkë me ty. Në unë nuk mojnë, vishme, a mund është me shku edhe për mu? Po. A? Po. Edhe për në unë, edhe për babën, kësha shku bidel. A pranohet më shku për tre veta? Po, po që shumë, po. Vesh kushtet, kushtit shumë për lija, Martin merri edhe këtu. Ko marrë merri... 30.000 evra, hej! Hej, shkaj të folë, marrë ma ka plëcu zoti dëshirën e kam lutë madhen zotë ta maheret. Po mi hep krejta? Shmisir dhe zoti, porët. O, ko ta kishë zemën e mirë. O, ngam! Qërë bat se bi? Ty o të të dukë, vesh për mu... Njehe. Për mu ma... Porja vleft nuk ko. O pasha. Por mu ta shemas porja shirbim. Ish mi krypun. Pa të sabim. Jo. Tja, i të kujtof se t'ka mashtrua. Jo, për t'jam thon njej. Ai, ja, po pisoj, batsabib, ai, batsabib, po me lojsh këtë zemrës, a dishka kam shefune? Ha? Vish ma shkru e emnin, ku qkojsh në qapë, ma shkru e emnin Martin aty, ja, edhe ma shkru në fotografi. Ja, paramër më se bën tash. Ha? Paramër më se bën. Ai, me dhe taj, paramër se bën. Sa se bën si une. Qysh më ta shkru e emnin? Vish ma shkruar me ma qitë fotografia ati. Ta shkruar me në shpitem o ti gjoll që ma ke maru ti, ata shkruj ati. Halal e ki, e? Katëm katë. Falim një. Zotit që përblep, i shola zotit në dëjot i ka fol. Për iftar kish me toni sonë. Ko? Tone. Kor njet. Pull, ka kor përgrubi. Njet, kor njet. Ti për iftar tone. Edhe kit budalit, sa? Kish shku pullin, këllu që kish prej. Sa ka dite është kjo e ta levo? Para 3 dite e ku mënu. A, po mëngon dhe shka, po sa ka dite? Pullën klëq, haj me det, haj. Mu ka prapë këtë familje, asë po mojnë men, asë po dhime. Pa prejnë me pullën klëq. E shesh ma shetë gozën. Haj me det, haj. Shetë gozën pullën klëq o shumë e. Pa ca dhime. Nuk ku nëm hëtë Sha zonë Ska s'ni në familje tënë Paloj Sa e ti është mërzitë shumë në këtërë Hajde të une Knoqësh Gëm, papa, gëm Ma shite e gazën ty zemën zotit a këzoft Se ku ke këfil, ku ke bo njeri ja, po, Ku ke bo insan Gëm Po, valla Kina me shku në pej po, po. E kam i shok në Gjermani Po Në Farhaji është i konja tri restorane atje Haji Krasnuqia? Ja, ja Gëm Ha I ko një atërës... Po, sa më të folë për? Kur qkojmë atje e njërëm se ko orë këtu, e ko sot ko me shelë lokalë, e ka shelë një restoran italiane, e ka shelë në pejtë stacioni autobusve që të... që të rruga. Po? Edhe më shku mja bo për harë, edhe e ki i fëtorin ti meje. A, në këshëm një fëtora? I fëtorin e ki pi meje. Ju për Martin Horan shpe. E hom qatë pulë kluqen, nga mu.
Shush, banë nërvat. Shpët hargjë. Ajka, do më akthuj në erën, tash në iftar jam ka du më të akthuj. Edhe në këtë nuk të leme shi durën gjep. Se pasha zotën, ku të shu ish kime njuft? Pasha zotën. Njëri që banë se vape. Njëri që një mën. Njëri që jasë gatë durën ku i ka nevoj. Ani, mire, nuk, nuk ka në Gjermani djallë që ka bo në Kosovë me shpia, me restorane, atje me restorane, me shpia, fukara ku ka po që e ka di që ka nevoj. Po, lumjaj ja për vetë, zgod... kësha zotin që ato i gjinët. Lumjaj për vetë, e... zotin jarujt familje. E, tash për një iftar? Ja, për tojrit atë thmi. Tash ti për një iftar i ka do me kurit njërë. Ja, për iftarin për i meje e ki. Ku për shkurin? E, shështoti. Vëqim kam, mos këshir me përësit në isan shumë. Përësni në isan shka do. Vesh sa me prish. A ty, ku të shkojmë aty, ta shi vendosim krejt. Që hec di me mu? Që shkojmë atë këtejnë për jene? Pashe ki vendosa? Po, pashe... Nëse harë të bu? Ma ki kënonë që zemën. Shkojmë këtë aldole, shkojmë pak të shetit. Pa të shetit, po... Irë në një bre kështu, s'po kam qef. Era që bo pak si sa. Ale, nda shkoj për shoti, une e loj kjerë në nesen, edhe atë shkoj. Po shkoj po flej. Ma ki kënonë që zemën, me gzimin që ma ki dhonë sëd. Me gzimin që ma ki dhonë ti mu sëd, vish i shala, zotit që përbjen. Për lutë i Zotin për thëmë, Zot falem tashe, te tashe ku mbo, tashe mas. Shkët do që du me bo, dhe që shola me halal, e me njërës e me drejtësi. Shash, mo këto sene... Shash, shash, o kry, o kry. Mami rri buke kryp. Hi, s'le martini për buke kryp. Kor njetë, që? A mi kilo të në burgjit, më së të vje më kusht të dire. A ti asë cent me pagu, mo. O, ma ti. Vishte aj nel. Isha kon kry të hecë. Si shë pas të? E di, tash në komi në këthy. Letasht, a përshaj, se Zotë është i madhë. Një shajnë tash janë takë, edhe qërë. Hajde. Po vijem e ti bashka me nëshpi. Qështë du është, dash përshku me përshu pak shkone të pres, tani një i sahat për pora nismi. Ja, e për po vijem, hajtë që ti besëm rëgjëm. Po vijem edhe onë, bashku i në. Hajde. A për të hargjën audia hitë? A? A për të hargjën? Ja. Tipik zero, a? Po. A thua e mshajla kjerën me? Ha? A mshajla kjerën me? Që t'i vala? Po me kumë duke? Po me pëshile? Po që ishtë të koka Corso? Që t'u në provat? Corso Italia. Corso Italia, po. Po që kjo, që kjo? Jam prunë në Corso në restoran. E ka bo restoran, a? Në Corso në restoran ke prunë. Jo ba... Jo ba në Corso... Qaj haqia, haqia zoka i se t'kallzova. Qaj e ka shil, qaj shuk i e me ka shil. E thash edhe ja bojmë për herë, thash edhe bojmë iftore kësi sënë. A, amë në pas ka Corso Italia. Corso Italia ka bo, se kjo garante ka bo me menu italiane me kësi sënë. Qërët? Ka stacioni, apo me stacioni, ka i robë, ka stacioni? Stacioni lokale, po. Po, edhe parkingin për marak të zotë. E, shako me hongë? A? Tana, krejt tonat mire, tash na po këshirë mrejna, po himë mrejna tonat mire të zotë. Ha, do t'i gjallë, po. Që ne sem pras të bu? Jo, mare farë pras, nisha zëtë të jonë ta. Po be fjesht. Jo, mare shra zëtë të jonë ta. Fjesht, fjesht. Jo, mare shra zëtë të jonë ta. Shumë. S'kena me zhalit, tash ti. Hada, apo prim. Po, tu me ima. Apo prim. Ha? A, mare shra la, mare shra. U shra zëtë e pasak nash. Pe moj kanë pasht, më unë që me hongë në tu. Sjem, sot. A kena ha gjinë këto Allah Hile? Po, të është. Ane, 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 e, pasan këna. Komo unë që? A? Këna në që ty. Qëto? Va, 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 pasan këna është, pasan këna është. Pasan këna është. Jo, më shë zote, jo, më ne kam gëzim të madhë. Për është të t'i gjallë fjesht nështë. Pasha zote, jo, më bacabi gëzimi që ma ki kalëzu këti më sot. A po që bopa këto? Ha? Që bopa, po, të s'ka vitë që është. Nuk përsa, ashtë të përte vesë, sa më dhja pa këto. Ta shë onë nuk besoj për një që pa këto si sa nështë. Po është me ha? Ha? Sa si e kënosh, ma përdo mu shukre. Kushtë q Gjë më mësë zepë të kam punë dhele ma të njërë më visoshin Restorane më i njërë në këtë Kosovë Ani, da, ani A i gojë, lej Ani, falim Martin Ku më zhete O, ku je Haqibura, i e buri forë si je A i e Fardjoli A i e Fardjoli, a i mirë në allo A, keni mujta më edhe Lo, mjerë, moshtu shi Po më do këtë për një oma që ka të dikon E, o, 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 e, o,
Që kjo është haqë i zoga që të kalzova shokje? Mirë, falemirë. Po ja ka pak. Apo mërzitës? Po ja, ma ka. Qësh po pak arqen? Mirë, po shkoj. Shqyra pa. Qaj kemi punë t'jari? E na mirë, na ba, sa ba, sa ba, po njemi një, dë, tre, numërin. Shumë mirë. Ka marak me një kë. Vlave jem, kjo është në Kosovë, është të shpia. E Zora pak thashë, po të kalzo se jam të shku me shjeli fa restoranit Kosovë. A shjeli, a? Po, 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 da? Po, da, e kem qilë qëtë, e kem rojam, e kem regullua. Po, me hajë. Hajë, me hajë, me për hajë ku? Hajë, pas, mi që ka po zote, falim një shukum gjithë, më burde, kum gjithë, kam kalzo, kam thonë se shra zote si të vinë Kosovë. Por, me të po e me të bon për harë, kur një jetë në këllon. Që 15 vjetë Gjermani bashkë, pasha zute. A që kjo është ajo mi gjabim, se gjithë muon, gjithë muon, gjithë muon. Po, vlave, me s'ka mi e me sanë, që shto për një maj, ka pak, kone që shto, po kjo prost është. Qërë në me pas, në kom, edhe në kështu po. Qërë në s'pju për ngojë. Jo, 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 sa të ngu me mërë. Një mërë re. Jesë këllore, re, re, na të në tjena, keqët. Jo, ma se na përshemërëm, na për të jardëm, shonë se të po të kanëzë. Ani mjë që ka pru zote. E pas e kënosh. Alla po, Martin, po, jemi me të mënu për ditë zotët. A di, shka on është më rëndësi, në Kosovë dhe gjithë kënë botë, restorani që e ka parkingi një, e ka venin e mirë dë, e ka pastërtim tre, shto janë kryesore. Ta na i këtë një gjithë. E shka, farë me një, falë, Ja, se zhalet një shmallë, në shmallë. Martin, valla... Shka kishit këto Allah? Shka të marrë unë pi hove kështu më hangër? Martin, pe që më shku në Gjermani, pe 93 din që vishtë në për italian, këmë punu, këmë posë kërin italiane, edhe atje i këmë hove qështu, qatë drejtim qështu atje, qështu e këmë posë, e këmë hove edhe këtu. I ka restoranën të atje kjo? Atje në Gjermani ka restoranën e kasi? Këtë specialitetë më... Sa? Ne me lozëm tash. Kam një 2, 3, 4, që është... Ne me lozëm tash. E, ka arë ka posef ta... Më thujke, kërë në të vakë, kërë kërë shku 9 dhe 3, na? Kërë kërë shku 3, na, më të... Kërë kërë shku, thujke, i shala, thujke, ma bje zotë në herë mi bërën, thujke, me ndërtu dishka atje, me ase, edhe pse, kërë ka morë pik tushit, ka morë gjemë 3, qi ka 3, apo në tur pik tushit, i ka qitë në puna për Gjermania. A mu së më le më rajtë? Qa është të valaj, qa është ku ka pos nevoj me një mu, ku ka pos fokaroka një mu, ku ka pos nevoja ka një dorën. Mar, mos të folja ato për shpia që ka marru shpia për fokaroa, për kësinjë për njerëz e për... Nuk, ja ka pri zotit more, që shë ka pos zamrën, ja ka pri zotit more. Qëra ja pruni zotit restoranin, tash mi dispeje, ta, mi ja pos lakmi këtë rofshë të ka gjinjit. Po vjerë mirë, shë qërë që... Se për Gjermanis më folim. Shë qërë që halo kokë që njerë. A është baba halo, shë e këpun të? Po, besa mirë, ja, po, mirë krejt, mirë Martin, mirë jemi. E për staf për sa në shka, akutin të akon? Po, Martin, ti din se... Shka pe vete, ka të shumë sajtë dhe me qire dhe ti një të sija. Pa e që... Ja, pa me në shokë, më të marina shokë, më të shush. Martin, stofin e kom, po saj kuzhinë italiane, ose specialitetet italiane, të në olim të falne. Ta shtirë mishtëria, të irin taj din që kjo artë të ki investu. Specialitetet italiane, Martin, im të mundu me pru edhe këtu, që shikom atjet njetin, e ku pru kuzhinë njerën prej Gjermënie, vetim i orë, dytë dhe mësun. Për me, kësa hi ekipja që eshte specialitet atje, cukunat një për një, si ka atje që i kom lokalit edhe këtu. Me fruta, djetët, me kakaleca, me skampi, me kalamari, me salmone, me tana, më falë një. Por zë poshtë modhe në zëtë. Po, edhe tana bimë për Shqipnije, produkte dhe ndorë. Shka kërë në basë edhe njëherë se vada sans mora vesh, italisht për full kë. Ja, po menyn o të kalamari, kanë zëtë. Skampi, kalamari, tintën fesh, që që të në Shqip, kakaleca, kalamari, salmon, atë mire me qabib, apë këmë të abon një pjotë për qif, për hatër që tina. Ja, nuk është një nushëm, se nuk të kalzova. Për më të një nushëm, edhe pa. Po, ja ka njëzme një nushëm. Kështë u këthy, këtë është në fejak. Ja, po. Ja, ma ka këtë është tarë. Haji. Ma ka këtë është zarë. A kam heku në pipinë. E di, bërë Martin, e di, valoj, se pasha zote me këtë është. E pasha koni prap të bu. A dhe... Qa këtë e një iftorë. Qa shtu pa ta këthyje, pa ta shumë këtë u, pa ta po, sa vërë kërë tash, Ne, që ta shëm në me lozën, të një nuja më bëtë. Pa, pa. Ti të gjenu po. Me gjabib, a je qaj me gjabib i vjetër që shka full kjo? Qaj me gjabib i vjetër, jo më po kështu. Ja, po këmë nërru komplet për mëran, a bas, ja, nuk jam mo që si dure. Ti e gjenu shëma? Lo... Po, po, bat, po. Ja, e, ja, po, po, iftar, ja, po, po, ja, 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 Pse nuk më vete që shekon në bacë? Kështë që ja përgjën, në rojnë një sopët, që kemi bo? A ke po që shoto në zetë dili, ja fut shi. Mësina nina. Që shoto fut shi. Po thu prej ati është me menu, me kuzhinjera, me kretë i kipurmi. Kretë një për një. E shfa të timi kjo kërso, që shë patë kërso, Italia? Kërso është loje kurs, kurs ose shkollë.
Po? Shkolla kuzhinës italiane, shkolla italiane, shkolla të... Bravo! Korso është... Po, janë këndësu këtu, Abdi, Skanderbega medaljona, salat shope që bo, po që të nëshonë në Kosovë, jo, zishka më hangër. Jo, Martin, unë jemi... Unë Helmona, sa hërë të vinë Kosovë Helmona? Jo, Martin, unë jemi drejtuën vetëm në... sajnë e detit, ushqime specialitet detit, direkt. Bravo! Veç e bipi atjet, për Shqipnije mi, mi bin, dyre një mi, për Shqipnije, për Shqipnije. A për zini let, apo zinjën let? Halojnë, me Gjabib, unë si nëzove atë nuk e di, me Gjabib. Pesh, kino shtirë me zonë, që edhe kur ta zonë është të rëshet, diqës. A kina, edhe sa kina? Edhe pak, edhe pak. Më s'pipengojt qona. Jo, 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 më shfarë, di shtash adit me pas me në përësit, diqka? Me në asë, po tash... Po, me qa doni dhe qune i bëjnë diqka, pas dhja i hankë me Gjabib, çka të bëjën? Ata unë ta bëjë që në Gjermëni që shke hangë të tonë të edin, po ta bëjë një pjatë të mirë, kështu që ki më thonë, kë komë orë dhe vetë, ka petë komë me pru, kretë që është një në vetë komë orë më hangë është. Bënë një sahan të malë, ba që jo më... Sahan? Po dhe që si, të gjire. Hanë kakalecët, hanë kakalecët. Po mërkoj, hanë, kakalecët, a janë të? Nuk pesh ki malë, kakalecët. Hehehe, me pak, oj, ho, ba, se, qëre, hajtë e hajgjia, hajgjia në asit. Nishtë taj hurë me dhe shtapi so mi apri. Shë këta e në gjenu shumë, një te e bire diqka... Ka lëkumja fara diqka hurë me përpara, në ka ju imi. E që ju knaqë. Ma këno që zamën. Më dhje mirë, më dhje mirë që një... E pas të matë kishe shtacion në autobuza. Po bërë që e shtu me gjabim. Që të mund është mi hipa ti autobusës e di kërës. Kuj ti bëm venë? Ja s'kam. S'kia? Ja s'kam. Më ta prunja me gjabim. Ja, në kem të më doshtë, ma. I kom qitë e kom lona shpërt. Kanë rru, kanë rru. Kanë rru, a? Ja, më dhjim sa. Ja, bë që të bëtë me hesin kom. Ua, ti gjëllë. Sa vena mi pas këtu ty? Ha, pate, ha, s'pate, do të me lona dy. Ja, ti Martin, lo, i kam i 5-10 vena të shlirë. Mos me ngur, mos me ngushtu. Ka ven bol, kom për jashtë, kom të rasëm, kom dhe në tonë. Këtë një për kërkon. Valla, mi gjabim, jo për dikon o mi gjabim, se për dikon valla... Po me basko dhët me lomë, i shala i këthy në dhe zotit me mi gjabim, se vallohin... Po bat, po, po shë që zotit, po... Herë ti prunë, i qikë, po hajtë... Po që zotë i fëtori... 10 minuta... Ja, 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 mirë, mirë, ja, me vakë, mos ki dherti... Ani, në kofë se kiti, naj pun të i e dirë, ma asit... Po, po, shkoj pi bajtë dhe që përbërti... Shka ta di shtip, sa është mas mire për vete, për Ja, bre, mos falma që se ki vlohën e mi e mi zabim. Ja, po, po, e s'ka me ta. Hane për qurë, mos të mërzit një pak, këtë bilë që ka më honër. Hatë, Allah gjithë hadapë, hadapë. Po, më një herë. Shaki, për si hesh në punë tina mërë. Për vishpe vetë, jo t'i gjëla, mos të fulli heq, heq, sa në stash, heq mos të fulli, që e porrish të pja. Jo mos po fulli, me fulli, po fulli si një e mësë. Shkajnë me që ato. Po të rritë njëra, faleminerës. Faleminerës. O, pishki t'i vje njëra. Ha? Pishki. A kjo hanë në herë sërra në italianë, që vitë? Ja, korë. Korë në italisëm, konë së të jetë i bona. E, tash, kjo t'a ka pro italini këto. Tash t'i vishë kime po më slahat mësuj, vishë këshërë seri. Vishë e di që shë ka hartë, nëse qizë me këtë qështë. E, jeta. Qërë, mi a pas lakmi këti në pashërëzë. Me vilushka s'di me Riska t'hulla. A ko asë i ishna? A? O Martin, asë i ishna? T'hull. Kush a ko ishna? Njësin fët. Hall ka që shëthuj. Halla, pjeshtë po halla. Po pastrohet, baca bi brajt. Pa, a me fshin ma ti. Ty vish me, a dole me të mërtuj punët, ti vish me me shirë të poshtë. Ishko mirë. O, që shë mund. Po t'kallë zë, ta kësha do për gjysë, pjeshtë. Lëvë për në tungon në gjohë, në kohë me ho. Jo, jo më shfarët, jo më. Që ba, që se vop është me qituj. Pos nuk dhjetë kohin se vopim. Ja, nuk i dhjetë. Se ki do ki pritët e karomin e në. Me gjabib, i shola të bënë zote ka pullë, me mirë që këne orë, me bismillah. Kale, bismillah. Ja, ka ndryshu kretë, nuk mund është me njofë mo, adin? A i Mijabib që kënë për para, rëndë se pështjelashe të la vizhje. Ja... Pështën zote edhe ty, o... Pështën zote edhe ty, o... O Martin Shuko. Qysh? Që në divit sa parën e ki që ti valon një njërës të rampa, tre e kështë qilë. Në ka shi qërak mërë... I kam thonë, haji, i kam thonë, shka du shpërblimin të maton dhe ki të zote, për shka du shpime e shpërblim ti dhe që legojnë. Shkoj t'i loj duart vish pak, a më falje 5 dakit. Po, më bërë. Se si ka më loj duart vish. Që që kështu i makni i voqët? Që shto që? Shto? Ja, unë e ha me duart.
Me xabi, nuk kohat me dorë. Yes, ko, ko. Halo, s'ka mësu Martini, nuk bën me dorë me xabi me hanë. Ja, dhe s'to vjet i këmë bëvesh me lukë edhe me dorë, se kështës. Ne e në rritë me buke gjatë. Qa që ti punë aty për me xabim? Qa i ki punë ti këto? Me Martinin po ka dhe një mirë, për shosë për të një mënet ka një muë. Po, falim mirë për tina. Po, vje mirë që pas këja pas këni se më agjerue, më sane. Po, pas, po, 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 diko do të një një shka me bon. Qe ka për nëna e për vynë e sana? Ona sanë. Sana? Ma dhe bas, fit sanën të nëjë qështu. Kur gotës këm punus, ma ka dasht punën fizike, jo. Trik ti e shtë sanëm ka nështë, bile, bile, qëtë dur, patiski, këm që. Një vesh me pomat një mojë, i lytë, dhe buta. Gjyshur gjithë më ka arë mërzime, më thonë falim, në më thonë puna marë. Pse për basë, bërë, ke mytë qatë vlovë, ale veç vishë qka e dio në saporën të ka qua, qka një muë, dy gujtë bre ke qitë. Po pa qaj... A di qa hekë, braj? Ajo i furtë për punë, unë i mi furtë kamenja. A ti ja ka doshë vishë kozë, mja bau shtilë, unë e shqyrë, ja ku më heqë punë, me dije, me sen, batë, me të bolin të vetëne. Fualë, bre batë. A ke mone fa menagjerit mirë këto, ale, sena? Valojnë, jo, bre batë, Bata bib ju, s'ku mua halo. Halo, halo, po e i këm pëntuar të familjarë, jemi familjarë, këtë punim e muatë me të zakin, familjes. Po po veç, dës me pas një menager, një kontabilist, kontabilist mirë që di me ta menagju. Po këshirë me kuatë. Që valo, të po shkën hu. Qa ma bo? A të vynë në një? Po, me gjabim, po, në dikosh që jem të këshirë me këshirë një që ka dhe pak eksperiencë, punë dhe ndritim, gastronomisë dhe ndritim të italiane. Qa, se ta gjojnë me përvuj? Njën dikona? Po t'kallë dhej me përvuj, që po t'kallë dhej drejt. Unë e shimë kësajde, ko marak me posë dikoni një të sigurët, që ma këqyrë lëkollën, që ma ngritë pazorën, normal... Nështë këto që ti këthe mishterin që i halsë një. Ku, a është i ria, ko shkollë kryme, a ko farë... Përvuj ko. Përvuj ko, a? Allo e basë që shumë po të thamë shumë do të ripi morën 4-4 diploma, sen po, sen s'pjojnë. Përvuja, përvuja. Unë po hoka pak. Në një hatë që bëjën, ja, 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 ja. Në harish pak, ja, për me gjabi, ja, për me se nga të ka po zote, se të ashtë të presi Martinin, dhe dhja Martini, na... Vjer, vjer, e. Që qëta është që të fa salmon, që thati qëka është ajit peshke i malë? Salmon? Pa, që kjo është kalamar, që kjo është kakalet. Pa, s'ka shpica, a gjegin? Jo, s'gjegin, ja. E, bas, mirë, mirë. A që s'pas kjo umër, për t'i pos iftarë. Ba! Gjero që që bëllën, falë bërë vasafi, falë bërë me zafi. A më aj nuk lypë, nuk e hanë me orë me punu ishtë për një për rrugë. E po qka me zafi? Ko zdo në rrugë, qka dënë aj? Aksionor, ko që e më konë. Qysh? Me hinë hisën. Aksionor, me mua? Aha. Nda shë bëtë, po t'ka dhe drejtë halë punës një. Ka përvoj se ka sot siftaj. Ha bërë me njëftunë, me gjabim, nëse ka përvoj punën normal edhe ka besa edhe ka kesh. Normal edhe? Pse jo? Ja, dhe vishë të kishë, ti pretë mishterinë. Vishë kishë. Gjithë mund në komentares më bashkëpunu me dikon që... Vishë kishë, bashkë, para ta më stani. Që njën këtë ditim. Vishë të kishë, rëj. Në ametë me Martini. Ba! Folë. Qëre? Folë me mizafim. A i zërë shumë ti në pazora? Valo, gogja i zërë shumë, me gjabim. Qëre, ba. Gojë që zëshë, borë të qyre, me zabib. Qatë njëri që pe lypë. Po. Që po ki qef me pas që të me të ashtu punën, me të ditë, me të odheq punën këtu. Po. Apo do me po? Po, me zabib, po, bima. Me ju vështë, me ju vështë arro. Veqa vështë shokë i Martinit, bili. Shokë, vloë, të nga, që kejti. Po. Po. Qyre batë që me të samë, të ashtë të samë dëgëm. Po, falë. Qyre më mirë të synë. Po, me zabib. Unë jam qaj. Pas këshyre mirë, edhe koncentrëvë, bacë, po t'kallëzaj qëre, masë i shok i Martini, sa asë një cenës të këshalon. Po unë e 5.000 euro t'ja. Për veti mi zabi ba? Ha, po kur s'di për veti, kur di për në gjithi? Qëre bacë, 5.000 euro t'ja opi, shtinë maksinor, 50-50 në rrëshë se ho, punën e ljodhje së trunit, me t'najtë nën stëpë këtu, me t'ju kishë mishterive, ato s'pë t'ashti, në racion hiq. Ato po vijë kështo për shpijës për hotër blavit tamë, jo, ka përnu për mu. Shumë i kallën. Të përshë pas ke vendosë që mja këtuj për të mirë Martinit, ja? Ta shë mas, kam qëllë me një vesh fjallë mira për mirë. Po si e bëri punë se bërë me gjabib, dhe më hi aksinor me mu duen në gogja shumë parë me gjabib, pa halloj një... Shti sa kërë... Sa, duhe? Ka? Po e valla më hi një 200.000 ori, 150.000 duen me gjabib për më hi. Juuu, po pa! P
Po më fal, a di është po mënuam më hi aksionor me mund këtë biznesin që kam këtu në Gjermani apo ç'to? Jo, ç'to? Për Gjermani flasim më sonë, tash çfarë na hes këtu ne? Ah, me xhabi. Apo rrim fjona ju. Kjo është diçka tjetër. Një me xhabi di ku. Mi pos, bas, unë 200 mijë euro. Unë kisha hi ndërtim moti. Më fal, unë kisha po te mu banesa të bi si si po çurkat pas shevit. A mos po ko. Unë i di. A mos po kam pula bas. Me xhabi ngo. Një pula ku po. Po te Martinit. Edhe ajo shku, kloçu ku. Për hatë me lozën, ha. Për hatët matinit më i më të morsi pëntur. Më hap lokalin, më mshël, pas rën kësyna cingore ku mos e ka gjuaj dikush që është edhe merr gjun anash, që ti po hatë ti ne shumë më ta bë që nder ose çka kjo është mendësia jam se aksionor me ty jone nuk hi. Pëntur? Po. Pëntur? Po. Sa pagun ti? Ka 250. Sa? Për ti 250? Sa? 250, mos në një pëntur, që këta ma pak i pëgujë. Qërë e pak? A janë 200 qëtu? A? Me gjabib, më në këmë borë, me gjabib. Qërë është tu i ki, 5 su, pa ka i zet, a bojnë 300. Po. Ho, bas, qërë, qëtu t'i japon e mishë mësëmë të i kurë, mo, qëtu. Me gjabib. E dhe sigurimi të pëgujë të këtër në atë dekësh, a mo mësëmë të i kurë. Me gjabib. Ha. Unë që so porë kom bëllë. Po. Unë s'po du porë. Ti apo dhe më hi aksionor, më punu, apo dhe më me porë, tash më shtyj. Aksionor du me hi, bo, si të ndash. Jo, jo, për ty e kom, zonë për veti kom bëllë. Shemi gjabib. Qëre pas, të porë është ka pishe. A pishe? Qëre, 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 kitë lejla. Qëre, qëre. Që tu, i mboj ka shpija këtu kur dalë me pina i sëp të zatë rruga. A për dynë? Me gjabib. Porë në mollë, në. Qërë mi gjabim qërë dhe Martini. O, e kam një të mirë mirë sërë. E kam një të mirë për ty. Ja, ja, kishtë meqë. Qërë për hatët që ti në vlau të tënë, mëj më të abonin dherë. Një mëj ditë Ramazan, mund është më arë më hangër më pi që të me këtë familjen, e ki prej shpije, prej meje. E pasë kjo, shka pa thuni? Më ka tek. E pasë, Martin, në njëve që kam tha që kjo ma nali bugën fëtë. Më ka tek, Martin. Më i aksionor në më përda. Po lyp në aksinore me mu. Pas e ndresh, po t'kallëzoj me pas mundësi veç me shese e moj shpirtin. Po t'kallëzoj ma t'mira se në Gjermani, ma t'mira se në Milano, se unë është pa edhe në Milano. Martin, peja tjetë shkoj në Gjermani, peja tjetë vinë dhe që do. Mu ka tek, Martin. Ha? Hajde se hajde për thotë të. Ha, jo robe full pak me për mua beta? Po dhe më hi aksinore me mu. Hajde se hajde për thotë aksinore hin me mu. Ju më shkon vakë. Që është përthu, haji? Po dhe më hi aksinore me mu në biznis me mu. 50-50, me 5.000 euro. A ki himen e ka një e përgjys këto, a? Jo, mërë me vlo tonin, mërë me gjëmbib. Po dhe më hi aksionor me mu? E to ma hit me mu? A shi se s'na karo për këmët në menet? Jo, mërë, që shtë më tha? Me gjabib? Ha? Fol para s'ti shoku tem, se me ty zbëj biznise. Shka për të... Ja, ja, shumë e shumë interesu. Shka për të të aksionor, se s'pëni. A më falë vish pak foli me ta se... Ha? Fol qa dush. Shka për të të aksionor? Dhe vetë, a ke gjithë menager të mirë, tha alo, s'kom, apo vje, tha ti me punu, tha shuja s'kom vakë, në smoj. Jo, dhe s'mure se kita shi ka potë, jo me shfaq punu, mas jeti me punu, tash për rrugë. A, nga do t'i zash. Po dhe? Aksionor, dhe për shti, 50-50. Kush, unë e thasha? Po tim tho, ba. Mizavib? Bash tim tho. Martin, kjo të ku shumë mërë dhe bërgji? Bash, ko ke i ri, po moj lofe. Bash, nuk bërë mi hongër lofe. Ket, burë, si halofe. Une, kur të më pu, dajmë del në ashta. Kur të më ju, dajmë del të aksionor. Se sem t'ju marrë vesh kjo pëthot të më tha mi hi aksionar. Po dhe, kjo po mluti. A më ju, hi unë amë me po ti për që dëlluji. A nuk gjithë të njëri tjetë mi hi aksionar vesh me këta? Unë, kjo po luj pun. Thot, në pun për hatë të tonë në kësha murë, se t'kom shok, Martin. Ta kësha murë, në pun ma ke shqyrë që t'lokal, unë jem në Gjermëni, kur fa problemi. Po t'zdu, thot. Po ba, po duke në t'i qirë dha, me prothmin të unë me t'a kësh. Mësa, jo më dzërë për një menager të mirë, që ima menager në biznisën, që nuk më lërë me hupë, po vesh me fitu. Tha, apo vjetë hati, mlutke të lutë nga, sa s'ka horë Martini, se tani Masanina, për në akia i slethot ju. Une, 10 heri thash ju, nuk jam interesu. Nuk du, kë, sot du, sot paguj, thash, po ju dikur tha edhe aksionor, po qëtive që hajnje. Ta shkallë këllë gjë Martini për vetëm, pa lijen tonë në nësë bëjë, sa? Mi Gjabib, mësë të shkon iftar, ndryshet edhe mësë të shkon me qëtë burë, qëtë me qëtë shok temin, unë ishtë të mrena së kësha lënë, për i lekollit i kësha qitë. A me muje ki qëtë në buhe e gore tjera?
Se bashkë me Stina me të vjedhëm këtë. Eki ka vajnë, jo. Eki ka vajnë katon tonin në pi, do ashtë në këtë. Në suti atje, këtu, që ka thojnë, ku je pi, pikojtje pi, lagom, zotë për teje. Ja, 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 zotë, këtu rrodhe fjallë, këtu do la vjerë, s'ka. Se bashkë ka. Se bashkë ka. Që të më nëzesh, kom thu po hina aksinor, e këti thu po lipju në më hi aksinor. Ja, ja, këto rruju, këto e ki ma bot, këto do të me prej ma bot, pasulli ka i kokër hahet. Bile, qatë kokër e dojnë për gjysë në pili. Ma të na jeme mua me këto. Ja, ja, po shka është e drejta. Mërë e drejtim të vula, mërë një vesh ju. Ba, që shë putëm, pimi e hajrëshe, edhe për e qëtë, ku shumë kapë me mu, ja. Po të kalë drejtë, veç ka përparu. Unë për veti s'kum di. Se që, vete këto, po të mlemë rajtë. Vanin ta me poshtë në zhvizë. Ah, e di, e di, ka kaldu këtë për ty. Nda është bocit, unë ta japë një ide edhe për një biznes qeter. He, shka është, no? A dhe son jenë e gjojnë këtu që jo të posë nevoj me shku në Gjermoni është. Him për gjysë. 4.000 euro e morëm. Për shka? 500 euro për ty, 2.500 për veti, që? Për një vjetë. Me bo viza puna? Tollëm, po. O, mi Gjabib, unë e këmë qupë mi 5-0 viza punë, ku i në cendë që ja këmë morë, e që është muhime ty për gjysë. Kënë i këmë një mund njerëz, i këmë qupë viza punë, e sot jënë 3-4 që i këmë pru në Gjermani, ku i në cendë që ja këmë morë. Do për nëjnë të honë, doj i në shkepë, i këmë një mund. Morë pa halalë, pëse për me kërta lisë mi abo kontratën e punës? Që dhe mi Gjabib, ti përshu Ramazan, këtu është halalë mi morë njerëz e pare. Haji, zotë dash, bërëshet. Unë këqyna për këtu i pa e bo një marveshjë. Qëka marveshjë? Bac, ja shtinëm në biznes që shtoa, ja bërgj mi ki 10.000 euro të këtë në kjamet. Halal kërës t'i bëj. Me Gjabib, e ka din që e ka full? Po, shumë mirim të ditë, se m'gash një eve vetë. Me Gjabib, a pe din ku jeti shtu? Po, me dispeje. Me dispeje. Qashtu, pse shka? Do është i lakët. O, vallohi, të arete, këshyri mi ati a unë maj lakët. Unë e pitë gjyrekorit ju mortë. Allah, e marrë. Mos falë ma se pa shazë zotë, në vësajlë shkelimi në fundit në apin. Shuj, lema tje për mos falë. Mos i kam shumë. Haji, në pa halal. Ja, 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 në regull është, në regull është. Mos luni tje, mos luni. Sa kina pagjes, a në pagune, sa na... Ne e shëtë vija petë që të... Ski ne vëjmë pagua, sa? E, budolli. Se është ka pëtësot. Që është pa që është gozën. Që është pa që gozën. Këm një, njekë mu, ma din hujnë mu. Qërë e bashka për thëmë, kejt, kejt, mashtrimin nuk i du një, ja, kur, e, dalaverët nuk i du dë, tre, du me mdojnë fjoj. Qartë. Qërë e bashkë, ja me qëtash halo pa dojnë për i shtiron. La nesër, kur të vi këtu, dje që së të mdash për pora, bu më ngujtashtit. A na falë se... Falë të veqinë një... Ja u, që? A tha o që kësh në Ramazan. Shkuva, po, ta shë iftarë bunë. Iftarë dhe shtë fjallë me thonë... Po, se pe ly botë. Pas ke pos faj. Nuk ka ke bjallë i ri botë. Pas ke pos faj. I ka shfalë Martini që është të më një. E s'po du mja marë ftyre me shti lungat. Se unë e pistuit. Pa o bo gjokit e këtër nga përmi vesh. Si shë adonë. A penohen, Martin? Hajde i valla, ti rrime shok, li vlavin. Andi, Martin. Do, porë që mi dhe për hajtë, bre. Ha. Që merë. U të dollë. A dhe vish pak shtu? Ha? A dhe vish pak shtu jenë? Ma bot edhe, ma bot edhe bukën. Ti i kof shfollë, ti i kof shfollë se jërë dhe me mu, se pasha zotë as me shizme s'kishe hi shtu. Por që u boj e bëho thash ko petu mkerë, unë e t'jopi do e njerit huj, se jenë me dhe me jenë. Kur ta vendu së me hu? Pepe. Nuk, unë ala shtirës ta me gru me kej. Qu? Vi këtu e nuk shkej. Me rashinti në lishtu t'i dire. Kur i mësu unë? Kur e ku mu është njërë në të tjerë? I mësu djallë që ti dërkujnë, o ba Gjabib. E ha! Ti dërkuj. E ha! Ta këshirë! Haji. Pak dishka. Pak dishka. Që se një vetën sigurën. Që këshirë që të tonë të si të të bërë. Vesh një fislim. Një fjo! Ja, ja. Unë këtu mazi se pasovë si. Unë jam shpitebe, Marko. Mazi se të rëngjyrë, shikë të të vizatorë. Po si ashe për të modhe, se ka një lutë atë ditën. Ta shpeshë që a pas ke heku, vlove jam, shoko jam. Dita por, sot i ka ro me një nuk, e dita por, e pas ka kopa Ramazone. E ka zonë Ramazone, se normal është burë, dhe la vërgji është e pedim këtë punë. Amo i shre rrecësht, atë më skider, bana halal Allah një. Halal të kuft, halal të masë, vlove vetë, masë është vlove vetë, halal të kuft,
Inshallah ta prind Zotit marrën, inshallah çdo vop s'më shmiron punë, inshallah marr Zot në ran presin gjinjë ashtu, marr më hon. Unë sa hart vi me familje shtu mki. Je mirë se ardhën. Ej valla. O ditën e mirë bonshë kalofshi sa më. Azia po kthej ashtu. Jo më vetë për cilë. Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen ton www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja.